Uigo. Poesia Iorgo Papinge. Dy shqiptar të mençur u grindën një ditë me shkelma, me grushta godit e godit. U shanë e u rrahën që ti e që jamun, nga vëndi kurinin të dy u vërsurin. Me flokët për pjetë, me thojnë të në fytë, njeriu në kërkon që të mbytë. Kërkon ti marjetën të gjallë të hajë, kërkon të avras natën e ditën të qaj. Jo kjo është e jotja, jo kjo është e imja, të ndahet edhe trau, të ndahet edhe qimja. Me sy të përflakur në kokë i pëngjaku, këtë mala gjyshja, këtë mala plaku. E kalon aty pran një ujk i uritur, e ndal vrapin ujku, u thot i çuditur. Ju dija të mençur, ju dija të zgjuar, edhe kafshët urtin nga ju kanë mësuar. Po ndaluni djema, pse zieni, mosni, ku rrugës kalova, kujtova se losni, dhe desha tu haja, por tani s'kam që dua. Se ju qënë keni ujqër, më ujqër se mua.